Të presësh më të mirën nga Zoti i Gjithësisë është shumë e rëndësishme për një besimtar. Për një besimtar që e di që Allahu është i vetmi krijues, i vetmi Zot, i vetmi furnizues, më i mëshirshëm, e bën që besimtarin e shtyn drejt mendimit të mirë dhe nuk mendon kurse si keq, negativisht, apo nuk i mvesh asnjë lloj të mete Zotit madhëruar. Këtë koncept e gjejmë në hadithin kutsi, ku Zoti i Gjithësisë thot, ana inda dhanni abdi bi, in dhanni bi khajran fele, wa in dhanni bi sharran fele. Unë jam për robin tim, ashtu si që a im më mendon mua. Unë jam tek mendimi që robi im ka për mua, thot Zoti i Madhëruar. Në qofë se mendon mirë, do të gjejtë mirën. Në qofë se mendon keqë, do t'i gjej të keqen.